Gruaja shqiptare, A me B. Ka ra rezja në rbajama, të bine vet, shtu e bveta ama. Qke mu i bi, që kjan e fshan, e vetlat vran. Kja vë shumë mori lumnana, tuj që nisë mra gjulpana. Mra gjulpana në në balku, e jam ullëta shme kërku. Po qka kje që lot t'i dzori? Ku kje dhima, a ku kje zori? Apo drumos mi harlis, qyrë se kja në tuj që nisë? Pa shananen, nuk mund bari që të mnezet bia zhari. Do t'a di e zeza nanë, pse ti vetlat shpesh mi vranë. Se qka mot moj buzas qeshet, e narktime zemras të neshet? Nuk ka gja, moj nanë, sa gja, por po stam sa s'kot si jam vra. Di qka vlon këtë qerë dhe zanash, vlon dashni si në bia nanash. Nanë, dashnia më ka mu lisë, pra në i kja jo t'u i që nisë. Tu thavt goja bi, që po thu? A ka që shpejt ti mi e tërbu? Po shë kjo moj bi i kërcuna, se po të bana i herë të zuna, bana të pava tu i mdalë ndërë, nuk më ke pështim jo me të shajmjerë. Jam shqiptare e bi shqiptari, e ato fjalë nanë së mund i bari. S'ke me mpa jo të dalë ndërë, si kujtonë pse më ke për nërë. As moj na nuk jam harlis, veç pse kja jo t'u i qënis. Shkën zemër më ka pengu, as qa e dejo nan, për mu. Filon nana, tash me u vra. Ti qka nakëllë së mjerë si ashtë ba, don me qilt ngritën goj, po droj mjera mos t'gaboj. Fol moj bi, mos m'len nër grepa, mos më shef gjamoj se do djepa i kam lujt deri tash, e më ke dhe ilpën të vjetër. Ty sot bet pa qalshu, tash me më diftu, sepse zemra pesh tash qu. Nan, dashnia më ka mu lis, pra në i kja jo t'u i që nis. Bina i nana gjas kuptote, por të miren ka jadote, e mur me t'amel e i tha e mjera. Mori bi, moj si pran vera, pash një atë dil, e pash një atë han, pash një atë zot që këthjel e vran, më difto sot, shsokol ke dzan? Qfar sokoli thu, moj nan, të thash, moj, të thash, se s'ma ban nera, s'ma ban shpia, s'ma ban dera. Me lujtë menç, moj nan, maskuj, si kam dha një fjallën kuj. E po të tham se tenun të motit, po të tham po me best zotit, ty dy fjallë me ti një gju. As kam men me t'u largu, zemre ndyshun s'mun e daj. Mlen që nisi, mlen t'kjaj. Unë ri nana, lot t'i pështun, para zbis, fort syti t'zun. Kalun dit, e kalun net, vajza ma me gojs po flet. Me gojës flet, edhe nas mu, ratë e mjera t'u i lingu, lingon keq në të shtroje deket, e shpesh paket edhe meket, ftyra e saj, por si flok bore, mnash, gjylpan si jek prej dore, por punon e t'u i punu, shef pëlhuren sa maru. Ilshon syt, mite, me mal, edhe puth, e ven bal, nana vajzen t'u i dihat shpesh e nine, mori e ngrat, a një mën zdon me mdiftu, sepse zemra pesht ashtu. Nan, dëshnia më ka mu lis, kjava mjaft o t'u i që nis, kjava mjaft. Ma desht ligjëroj, por ju këput kësaj fjallë ngoj, se fjallë tjera nuk mund zori. Mnash gjylpan prap ndori mori, por dy durt por si florini mi pëlhur, dhe e ka jangrini.
Kuku! Nana kjan me lot. Se që më gjithë mutë mjerën sot, se që gjithë zizën nanën këtë dilën në këtë hanë. Merë pëlhurën që pat anë bia e saj, kishte pasken ku që zi, em të që nisë gjithë dëshnin që e kish molis. Në krytë flamurit kish punu për rëth shpije, mdorë praru, fjalë të hershme, fjalë të parve, se Shqipnia është shqiptarve nërskaj fjalë të liri. Merë nan shkreta e pështjelat bi, që i pa njof tjetër dëshni, ishte shkri veç për Shqipni. Eni bia, zana malit, ju që kjani ndek një djalit, e përmysmi këtë bujare, në të nëroni binë shqiptare, e tu i puthe malë vaj, një atë flamur që dora e saj, ditja që bukur me qenis, pse dashnia e kish molis. Lidh në tokë, për herë dashnia për vëntuj të jetë stolia. Pe, po keqi si kjo bi, rriten vashat në Shqipni, në vend do të shkojë fjala e parve, se Shqipnia është e shqiptarve. Lidh në tokë, si bajshit motit, ato bijat e kastriotit, e brohrit një gzimen vaj. Rnof Shqipnia e flamuri saj.